Çdo puni për këtë njeriut, përveç agjerimit. Agjerimi është imje dhe unë për të shpërblej. Agjerimi është mbrojtje. Nëse dikush për ju shagjeron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të bërtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rrihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj. Pasha atë në duart e të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës a agjeruesit me siguri është me këndshme të Allahu sësa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet në agjerimin e ti kur do të takoj krijuesin e ti. Lumet na kush po na vjen dhe shumë mira po na bjen kush imanin po na shton Ramazan o fatio kush imanin po na shton Ramazan o fatio e mirë se erdhe Ramazan ti e gëzon çdo musliman që një vjetë mallin ka marr në akşam me boj iftar e mirë se erdhe Ramazan ti e gëzon çdo musliman që një vjetë mallin ka marr në akşam me boj iftar luma i që ta din ti vlerën për gjennet e ko qelderën dhe prat mira kursat mun shumë fish zotin a i pagun dhe prat mira kursat mun shumë fish zotin a i pagun mirë se erdhe Ramazan ti e gëzon çdo musliman që një vjet mallin ka marr në akşam me boj iftar e mirë se erdhe Ramazan ti e gëzon çdo musliman që një vjet mallin ka marr në akşam me boj çdo dit me gzim po kalon ti me zvete në afron ah si kur zoti ta ban që çdo her tjet Ramazan e si kur zoti ta ban që çdo her tjet Ramazan mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marr, në akşam me boj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marr, në akşam me ban ti dhikër sa ma shpesh me ndeni me sa ma mir me për zjel këtë misafir me ndeni me sa ma mir me për zjel këtë misafir muslimani sot e gzim ka bajnë bajram o mdo me vla i madhe i vogel sa dhe u gzof për shumë vjet për hajnë në ko se muslimani sa dhe gzim ka
Bay bayram Allah Allah İmanlı vogel sokuk zof Pır şuyet pır kaynako Müslümanı sok zimka Bay bayram Allah Allah İmanlı vogel sokuk zof Për shumje për hajna ko Se muslimani sot i këzim ko Baj bajram o dhame vo Çdo puni për këtë njeriut, përveç agjerimit. Agjerimi është imje dhe unë për të shpërblej. Agjerimi është mbrojtje. Nëse dikush për jush agjeron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të përtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rrihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj. Pasha atë në duart e të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës a agjeruesit me siguri është me këndshme të Allahu, sësa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet në agjerimin e ti, kur do të takojë krijuesin e ti. Kush po na vjen Dhe shumët mira po na bjen Kush imanin po na shton Ramazan o fatio Kush imanin po na shton Ramazan o fatio E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malin ka marë Në akşam me baj iftar E mirë se edhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malin ka marë Në akşam me baj Lumaj që ta din ti vlerën Për gjennet e ko që lderën Allah Oh
Alo. Selamun aleyküm. Başaramıştır Allah'a son bilgisim. Kalimlerimle rahmetli rakmetim Allah'a kuşum diyecek bu mentali selam. Kamile Sıfiye de biz çok öyle bir değerli bir değil. Kadar yakınları var. İkisi bari yoksa var. Şimdi önce Allah'a katlarına yıkır. Gelin bir sade. Rıfif ve aşme. Dur bin bin başlayın. Yufanım darabı ki yukurcu yazıtıyorsunuz. Teşekkür ederim. Kalim darabı. Tüyüt yuva çıkın yarın. Yaka soğan. Gajistiyon etin rüşme. Nga Priştina. Nga Mitrovica. Nga Ferizay. Bu aşkı kemi misafirin. Nga Makedonia, nga Kërçova, nga Vetova, nga Shkupi. Ora të ju dëshirojnë në pisare. Përfaqësuesve nga institucionet edukatorat simore, pra me kolegët të tjere që kanë ardhur të marrin pjesë në këtë manifestim. Po ashtu ju dëshirojnë në pisare deputetëve të zonës. Të ndëruar në pisare, ne fillimisht do të bëjmë duan e duan e këti iftare, kurse paskaj do të vazhdojmë në një tribun. Do të bëjë dojën Hoxha Zia. Amin. Alhamdulillah, dhe vje rahmëna, së tani rëzë, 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 Alhamdulillah, dhe qari, këtë kitab e këtërin, kudu vë shërë, vë latë, së të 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 اللهم زد صدر هذا التعامل والعالمين برحمة الله الرحمن الرحيم وسلامنا للمسلمين والحمد لله رب العالمين الفاتحة فلم در التراسل من دروع بركة جوجي تباردي افتارف كشتاش بهم وشم وشم كوه افتارم هذه العدولين Ali Abdulli pra është i lindur në 22 vjetor të vitin 1910 në Prishtinë. Shkollën fillore ka kryer në vendindje, të mesme në medresën Alauddin në Prishtinë, kurse fakultetin e shkencave islame në Jemen në nësë të vjetë. Da, reftojnë Hoxhën e ndëruar të kanarë në vendin të pranishtë. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kethira. Falendrojmë Allahun e madreshëm, Allahu të shkrejmë gjitha falendrimet, Allahu të jemi me njohës për gjitha të mirat, shumë e falendrojmë Zotin për mundësit që në e dhanë këtë botë, sidomos për mundësin e agjerimit të mujë dhe e falendrojmë formën më të lartë Zotin e madreshëm, i cili në bërë të përjetoj momentet mira të ti mujtë bëkuar, në veçan ti e falendroj në formën e njërisit mundësin që të jemë sot këtë të thaë bashkë me ju, konsideroj që është një rast shumë mirë e jemë me këta vëzër të në këtë vend, një vend kaqë ngrahtë, kaqë familialë me këta misë shumë, e në zotën që të shkërbjej gjithë organizatorët dhe gjithë juve tjere. Sigurisht, së dyti, salavatet dhe selamet tonë që ofshin bi të dërgojnë e Allahu Muhammedin a.s. Bi familje ti, shokët e ti dhe gjithë ata që ndikën dhe pasojnë fejnë ti dhe i ditën e fundit. E në së zotë i faje për gjithë, në veçanti për neve këtë vend këto. Sigurisht, jemi në pjesën e fundit të mujtë bekuar, është koha kur në dërtet tani shterën lafet Muhammedet është koha e punës, angazhimit, përpjekjes maksimale me dhëmë edhe që të pak që nga kam vetë për mundësisë dhe aktivitetit dhe avrimit, një që me korë në sukses, në përgjur në sukses këtë mujtë bëkuar, por e që do është në fillim me shkut pej, duke në që më kam në mirë. Me ndoha me ndohë fillimin e kësaj këti takim me ju, me shkut një tregrim për e historisë islamet që konsideroj se imban disa kuptime të nësishme
këto kuptime ka Allah dëshirë me jetu bashkë. Ju të gjithë keni lexuar për betejën e Uhudit, është një betejë e dëmshme që mrapa vjet i kalon, po ajo do të pasojë. Aty e mbyt do bura të mëdhej, ashtu është bra dhe Hamza, dhe Allahu dhe 7 dëshmorë tjerë. Sigur Uhudi nuk ka shkaktu do dhimbje muslimanëve dhe një këtë zohë kur i kanë vizitu Uhudin. Hazreti Aliu transmeton se një këtë zohë muslimanët nuk kanë shku në Uhud. Sepse Uhudi dhe fusha e Uhudit e kudra e Uhudit jo kanë nxallat nostalgjin e vrasjes e shehidëve atje. Dhe mas një kohë, sikur Uhudi nërzitet pak për pejgamberin e selam dhe për sahab, edhe një ditë për ditë për Hazreti Muhammed a.s. e merë Abu Bekrin radiallahu anhu, e merë Hazreti Omerin edhe Osmanin një transmitim, ka një transmitim tjetër që thuhet, ka qenë Omeri edhe Hazreti Aliu, si dhe që tjetë ka qenë njës të elit, shok matë afer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe përshkojnë në Hud, vendosin bi Hud, ngushtohet Uhudi i këtyre bura ka së mdoj. Edhe ka disa transmitimi që ka fillur pak në rrim për ngushtimit, sepse në bishpinën e ti janë yp njës matë mirë që ka shketi të tukë. Edhe me atë rast ka thonë pejgamberi alayhissalam me kamen e ti, i ka mshot tokës, ose kodrës u hudit, e i ka thonë, forcov o i kodra u hudit, se mbi ty është një pejgamber, është një besnik i Allahot, një sidik, një njëri i besushëm, si kur Hazreti Ebu Bekri, edhe i ki dy shëhet, sepse ma vohën Hazreti Omeri, Hazreti Othmani do të kitën si shëhet. Ajo që e kësha dosh me shkut këto është që sa ka nevoj këtë tokë për njës të mirë. Edhe kësha dosh me mendu për një moment që kodra e Uhudit është pitlu për Muhammedin a.s. Edhe ka pit me padurim me shku me vizitu Muhammedin s.a.s. Edhe atë ditë kërë ka vizitu Hazreti Muhammedin u drilë për ngushtimit, për kërë ka marrë veç Uhudi që mbi shpinën e saj, është kamë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ajo përkthjellje e kamës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka qetësu Uhudin. Kjo të dashur dini, sikur ne e kuptim që çdo tokë sot ka nevojë për përkthjelljen e kamëve të njerëzve të mirë. Na jena në këtë zona këtu që vërtet me gjenerata ka pasë gura pire. Kjo zonë këtu është një afjushë veç Hoxhën e nderuar që ka pasë, i cili në vërtet ka qenë shembull për gjithëve. Ato që mësë shumë të mund me i shërbyt poplit, shëshnis, familjës është me prodhu njës të mirë, me prodhu njës shëndosh, me prodhu njës që dojmë i shërbyt shëshnis, dojmë i bohë i zmet, familjës dhe shëshnis. Dukë shumë i falendru gjitha të abdazër që sot kanë kontribut të jemi këtu, sepse mos haroni të qka, të ditë dhe ditë që me fundit, o dhe të Ramazanit, zakonisht njës fokusohën në adhurimet që në i din, jo namaz, agjerim, që është shumë e natyrshme dhe ashtu dhe kërkohet. Por zakonisht ekzistoj një derë e adhurimet që shumë njërë zaharojnë namazan. Edhe, sigur këtu në për autoskola, kur përshkën karjera e kini profil pak ma tira, dhe dhe tani në përmjet ati karjera ma letë. Nëse e këshyrë sot për shambull, ka gjerimi ki miliona njerës, ka namazi ki miliona njerës të pritë, ka vitra miliona njerës të pritë, ka njëhen i gjomë dhe dyrë, si di e në tregatë vetët të të nëjtë. Muslimant e këtjelë, muslimant e meqëm, i lypin që të dyrë që ka ma pak të lovi, ma pak kalabalëm. Më rëpërdu me folë për një kapitull ose për një dherë, me cilën i ofruhemi Zotit, e fatë kësi shpeshe e harrojmë këtë derë. Këtë derë është një go hizmet tjede, një go shërbim tjede. Ta njerë që e kanë bosot këtë i tharë, kjo është shërbim dhe i tjede. Një go hizmet. Kjo ka qenë derë prej dyre me cilën muslimant të parë një ofru Zotit. E kanë dinë derë një go shërbim, muslimant. E nësë bimenit, 10 vjeti ka bo shërbim, ka të pega mire të alisanë. Ibn Abbas i transmitohë se ka qenë një tikaf, ka qenë një mbyllë në gjami.
Një musliman i ke shok dhe ti bosin, u dashke me ty bosin, nuk i ke shparat me ty bosin, erë te i Abasi i tha, a ki mundësi në masje djojë azës me shku të i mështia në mashtu i Bagdadën, mashtu i afatin e këthimit bosin. Dhe ditë të funit ishtë të Ramazani, edhe praktikisht nuk preferohet ajë që hindi t'i ka me dalë, sepse është kosh mu izolu në gjami. I Ibn Abasi e prishi t'i gafin, e mora të burin për dore, e shkejt ajë bëgjdia edhe 6 muja shkujt t'i bosin. Tu këti rrugës, kjo zëtë një është shiru, pa ka qëron men, ta qëron men që puni t'i ka Ibn Abasi, po kërë më heret e pak dhe në burë, që si t'i ke menas, i t'i kafjas, edhe i thanë, falë ta si që ta është moment t'a prisha i t'i kafin. Jo i thaj bja bërë, si s'ma t'i prisha i t'i kafin. I që më është t'i gjithë gjamia. I tha, pasha zotin, kom njitë zotin i shtivari, i gamere së vlasin. Ku shder një abo një shkërdim blatë, ku shder një abo një hysmet blatë. E ka shpërbimin si më mbyllë 10 vjetë këtë gjamit të. Ibn Abasi dhe Lava. Është një kapitull, është një derë shumë madhështore, një u bohë hysmet tjede, një u bohë shërbim tjede. Dhe kështë qenë mirë, për ata dhe ka orë në haditën e pejgamberit a.s. Kush argjërën, kush e ushen, kush e jetë iftar, një agjërusi. E ka komplet shpërbimin e ti, pa janë mungua ti shpërbimin e vetë. Në daj, në dhëte, po du një nëzitë, si do mas në kohë që pëjetojnë, si më dhëtë, si do mas në shkësi që pëjetojnë, një pjesë të umetë të islam që të shku djekë, flakë, dhe ajo pjesë umetë të nuk në gjallët na, veç nëse bojmë adorinë, veç nëse bojmë ibadetë, edhe arrojmë kapitullin e shërbimit, kapitullin e hyzmetit, kapitullin e sakrificës për një tjetin, zemë në abidin, të regojmë për një prej gjëratot të parat të muslimanve. Thuhet, 30 ditë Ramazan, e ka pregatit gjithë ditën i harin, gjithë ditën ka një erë qërëve, në fond, i ka përësit 70 familje të muslimanve, një ditore, një qërë farë, në fond, aje që njerë, në fond, tanire, në fond asoj, enes, me ata u shqy i farat. Kjo ishte, që kjo ishte shpirë të muslimanve, që kjo ishte shpirë të muslimanve. Njëst, i ofroheshin Allah u fadhushëm në përmjet shërbimit ndaj tjerë. Dhe, këto ditë mos të haroni, ka në hasmate, ka karavi, ka qëta. Por, edhe njëherë po thamë, është një profetë një kapitull që zakonisht pak një zonë. Dhe shire një hojë i zmenë dhe një shërbjë tjerë. Një hojë i madhë i kësoj feje dhe i kësësëri i sistemi, ka pas të femeluja një gjëmat mirë. Ka pas të duku burat më dhe, jaje me një rast e vrejti që përdo në shkupje i kësoj gote. Edhe ju të i tukë kukë dhe të i tha gjëmatit. Tha ju një gjëmat edhe ju një rrugë zotit, vetëm atëherë kërë nëse i një të gratëshëm që të rritë ne që tjerë të ngopin. Tërëni pa gjumë që tjerë të flenjë. Të lodhëni që tjerë të pushojë. Edhe në fond të vdesni që tjerë të jetojë. Kur të arrimi që do, dini si këri të melu një komunitet. Kur të arrimi që do, dini si i një gjëmat i vërtet. Me i tëni më që gjëmat, me i tëni me qenë në grëpë. Nëse i një gratë shumë tjeshtë, mi bërë gjithë që do gjona që tjerë me jetu, tjerë me me shqyu jetën. Kush ma mirë ka mujtë me bërë një gjohë tjilë se sa vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Kush ka mujtë? A mujtë me paramendu që njëtën e ti nuk ka ndohë, dikush me kërku një nevojë, një kërkes, e ajë, nuk pas mundësi e musë një aty. Me një rasë dikush që ala një gjyve, një falto, edhe fëtë gjami, që hira parë që e panë, shukë të pejgamberit, një Hazreti Muhammedin e veshën pak, me një petë matrej, edhe një sahabi i thara se mirë për gaja Rasulullah. Qam kisha mirë edhe mua. I kishte pak momenti që i kishë veshë sa dëvarisën. E shveshë dhe javeshë e ti. Edhe tha pi sotit është e jutja. Këtë gjamia u prekë se e dishin që nuk dhëtë mi thonë pejgamberit sa mirë për tërka se me baje me marrë është që për pëllqenë nuk e lenë trupin e ti. Ta ja. E gjithë të revoltuar pak këtë sahabin që ja lypi pëllën. Ja lypi atë gjyven. E i thamë, pëse
pseve po i full pejgamberit kur e din se ta jep. I tha, po ta dëshirë në dorë një kësoj bote që ti një janë me qenë pavdëja pejgamberit, me qenë gjyja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të dashur vëllezër, po du veç një analizë të Ramazanëve për përmbyrin, po s'po kam dëshirë në shku e i t'i thani pa ofru një lloj spjegimi thjesht, po më ndoj që është shumë esencial të Ramazani. Muslimat e kanë një problem të Ramazani sepse nuk e kanë sëru endë mirë. Ramazani është qëllim, është mjetë. Ramazani është mjetë që përdojnë të nëqu të disa qëllime, a është ajë qëllim vetë vetë. Është një hoqë e gjitë dhe spjegon shumë bukët këtë qështje. Kur dikosh me njështë dhe me vetu shpi, dhe me boni shpi, mas pari pas të me bo shpi, dhe me bo pjamin, edhe dhe me bo atë maketen aty të plapësi ku ka mund të vetu, edhe qdo malësit të jenë prej qytetit, ka me shku në basë pjamit edhe bohat ndërtesit. Me bo me pru madin, blokat, deri në fund, e me qitë një rival rikon, e nuk e kipë lanin ku pimi shti këla blokat, ta mërë me ndajtë një vetë i pri shqive dhe du të bëjë gjunë mëtë. A dini që shkja bojnë anë? Hinë Ramazani, janë njësëm namaz, agjerim, adërim, i shtojnë a punë dhe mira, por nuk kena nëjtë projekt që qëto punë të mira ku me instalu. Qa me ndërtu me qëto punë të mira? Na veç që i ndërgo punë të mira dhe dhe që shumë. Një një vjetë, gjunohet, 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 ta është më të matë kërfina zërë zërë jenë. Në fakt, synimi i Ramazanit është, para prakisht me qitë synimet, me qitë maketen, qka po dënë me, ku po dënë me arritë në Ramazan. Edhe krejt avullimet, qëtë avullimet që i bojnë gjatë të mujtë, me synu pikin ku po dënë me mëritit. Para ta, kush i përshërën fragmentet e agjerimit, në surën e Bekar, kush i lezën me kujdes. Katër objektime e ka pru zotin agjerim. Zakonisht, në përbdese, në ndëgjën e vesh një. O ju që keni besuar, ju është bërë ju alëqirimi obligim, ashtu si që është e para ta që është para jush, në ju që të mojnë dërëshëm. Kjo puna dërëshme i zmo u trajtu një afrushëm. O për nese e vazhdojnë me lezu a jetë të alëqirimi dhe e në fund, i një qonë një tri objektiva tjera. Objektiva parë është lajnë e këmë të të punë. Në ju që të mojnë dërëshëm. Objektiva dytë është lajnë Agjerimi duhet me nëzirë falenderus, rob falenderus. A dhe që allë me thonë rob falenderus? Falenderus është një njeri i cili i jitët ma shumë se që ka meritu. Edhe qëfar dhe situatën një, nëse dikush ja ma shumë se që ka meritu, ku të takoj që një falenderus? Do thonë, Allah i mandushëm, do të në jepë këtë mujtë për te aso që meritujmë na. Edhe qështë qështë dhe qenë falenderus? Për ata, objektira dytë e këti mujtë me kuar është me prodhu njës falenderus, jë njës me ndim dhejë, jë njës për bus, jë njës e ka gjeru një Ramazan u bukjamirë, këtë katuri dhëtë me mund të hja, se këmë gjeru si vjetë. Si që është kjo, gabim të rejtë, i ke lo në përara blokërë, si kesh një shpi blokërë, ti reshim një vjetë, ta gjerimi namazin që ke bo, o dhëtë me shpi ndërtesë, o ta prish shiu. Pra ta objektiva dytë është lealle kumë të shkurur, mënyrë që të një të dëvatëshëm. Objektiva tretë Ramazanit është lealle kumë jërë shudun. Në mënyrë që muslimat tje ma të pjekur. Fjallë atë dhështë, në arabisht i ka të dy kuptime, ka kuptime në të zilit, me qenë të zun, po shkashar përdurët edhe pjekuri, me qenë të pjekur. Do në thonë mas Ramazanit, njëzë dhëtë mu pjekë. A dhe një këmë punë e adoleshentës, se kjo është të loshë pak, njëzë që janë adoleshentë, zakonisht nuk janë, nuk një përgjësi për veprimet e tyne. A kena musliman adoleshent? Jo në moshë, jo adoleshentës në moshë. Adoleshentë në krypë, 60 vjetë i kopa, jo adoleshentë është këtu. A i me vjetë nuk është adoleshentë. Me mosh, nuk ka dërëshen, kryt e ka dërëshen. Veprimet e tijen të pa ndërgjeshene, veprimet e tijen të pa matuna. Veprimet e tijen, aj nuk minë përgjësit për veprimet e ti.
Allahu më ndushëm si kur bëdhëm e thonë që Ramazani duhet më qitë ma të pjekun, ma të kujdeshëm. Kush është njëri pjekun? Njëri pjekun është ai njëri që pasën dhe më veprën e logarit rezultatin. I logarit edhe pasojat. Unë e bëgoj që punë, cilë rezultatit, cilat jenë pasojat. Që kështë njëri i matën. Njëri i matën i këshyrë pasojat, edhe i këshyrë rezultatit. Na ka në herë, përshemi edhe me i dojnë në sema, një e shkojnë mojnë me prime, këjtë cilë banale dhe mu nuk mani, mu në qështu. Jo, së është me nëzija vë të njën ty, me rëzija është jetë e djegi u metin. A të reshkojnë në një pytje, a s'ka mujtë për i gamerin i rëzu i dhujtë meke, si kur i prishë a zëndë Ibrahimi në sopatatje, a s'ka mujtë për i gamerin i rëzu i dhujtë mekes? Bashtë Mistofa të marë këtë njërzu, se që është përgoni Ibrahimi a i sërëmë. Në që kanë i dalim shumë të madhë në qëtë sferë mes Hazret Ibrahimi të Hazret Muhammedin. Hazret Ibrahimi ka qenë vetë, edhe kërë ka marë të sëfatën me shku njërzu ilit e ka matë me dvejtën. O njërzu ilit që matë, kush dënohët, dënohën amë. Po të pejgamberi ka qenë ndryshë, sallallari a sërëmë, se pejgamberi nuk ka mendu veç me kapacitetin e vetë, veç me rëthanat e veta. Ka me ndu me rëthonat e komunitetit, po, Hazret Muhammedi mund një rëzuhidhujt, edhe zbuton kush me zotë dërën, po kush me mbrojt Bilalin masaj, kush me kriju siguri sahabët që kanë qenë dëpt, për ata nuk i ka prish idhujt, për hirë të dëpsi që ka pas komunitet, për hirë me ru ambientin edhe nevojen që kanë pas shokët e ti, sallallahu alaihi wasallam, pjekuri, Ramazani duhet me nëzit pjekun, se Allah dhe thëtë, leallë e mëmë jërë shudurën. Po t'jem të uzuar, po t'jem edhe t'pjekun. Kjo është objektive 3, objektive 4, leallë e mëmë jëtë tëkun, apet krejët dhe rëshmeria. Veq që djetarët e kanë bëni dalim shumë esencial, mes dhe rëshmeris në jetin e parë, edhe në mes dhe rëshmeris në jetin e fundit. Dhe rëshmeria në jetin e parë, fletë dhe rëshmeria në relacion e robit me Zotin. Më bëj dërëqëm e pas dërëve Zotit. Dërsa dërëqëmeria në jetë në fundit është relacioni njëri-njëri, relacioni musliman me zetë. Kjo, të ki njëri me bo me po të falë, ma përri mirë, ma i dërëqëm, ma me lase. Me bo me po qështjere të qështjere të qështjere të qështjere. Qështjere, qështjere, në familje qështjere. Qfarë veprime është pahjeshtë e banë, në rogë. Qëfar arroganë që ka ndaj shëshnis, ndaj njëzë që ka boj, ndaj njëzë që jenë dërë e që në ratë, ju të jenë keqë. Të dua, që kuj dërë vërshme të në taro i që po, ka i gëtë e lëtë, mashallah, lëtë krokodilë. E i një e ti, me bo me konë, ta që sikur Allah i manushëm, e ka përsëri dy herazi dërë shmejim. Edhe sikur ka dashme të buqe, rujtja nuk është një aftushme veç me qenë ka shi Zotin, gjithë në relacionin horizontalin, cila dërët shpiria jote, ka shi ndaluarës, ka shi hapët njëriju, ka shi gjakët njëri tjetërit, ka shi ndelit njëri tjetërit. Pashtë të vërfetë muslimanë sot shumit sa gjerojnë, po gjakët i tyne sot e kanë bo halal në svetë, ndelit e kanë bo halal në svetë. Ti e sot i ki na jenë ndërdit që në fundit, po me gjithë do njerëz në rejtë sociale, ata bëndës me botës ty i shajnë, Mesin e botës vjetë a shojnë, jenë gjinu që në zithë. Po s'ka, dhe mamë, e ka shkejnë ndërën edhe atë duhet për një muslimanë. Pra ta gjopën i tyre, ndërën i tyre, pasurin e tyre jenë haramë. E ta shkëtu dhe dhe pasin dhe rëtë shmeji, për mëspektu gjopën e një tjetërit, për mëspektu ndërën e një tjetërit, dhe për mëspektu pasurin e një tjetërit. E lusë Allahun që, isha Allah, Zotin, vazhdojmë këtë vend me prodhu burat të mej, po është kjera dy që bojnë ku manu, edhe atër pa të thonë që me qef nuk është lehtë me folën këtë vend këtu, se na në Kosovë atje për kemi qenë, na kemë kajt me po mëllaj kupin Kosovë, na në shumë madhë i vogën me ngu hëgjën, edhe kur kurala në Kosovë, e ka një sveri në traktori shanje, Me arë koha që në më arë me full këto, po haqqire e ka këtë fajët, që në jepë këtë farahësire, po në më shkëta me full këtë vend, si do që tjetë e lusim Allahum që
shoha ku një gjithë të mira. Edhe lë Zotin mos të harojmë për objektivat e këti muj, sepse këj muj është autobus që dhëtë me në qënë cakë. Nëse hypi në autobus, përmenajt në autobus, nuk ja vjena. Ne e hypi në autobus me shkurtin cakë. Katër objektive e kjerë. Devotë shmerim, falenderus, njës të pikun, edhe njës devotëshën me një i tëtën. Allah shpëdej, salamu alaikum, rahmatullahu wabarakatuh. Falenderojim, Hoxha Narda, Duli për këto këshilla, për këto fjalë kaq të bukura. Lutim Zotin që të jap edhe më shumë dituri kësaj dituri. Kurse na kanë për ta përmbledhur këtë temë, e ftojmë kryetarin e shkollës edukative Vllaznia Menazi Mustafa që ta merr fjalë. Angelina dhe Amin, të takon vetëm Allahut, kryes të botrave, salavat dhe selamet, të përzema të e lëgëm, Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, Amin e si të pastra shokëve dhe tjive si, dhe të të atyre në kërën gjegjit e trukëve në tjive në bikini. Rëzët të nashër, salamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usim Allahun që veshan rëhu që këtë ditë angelinë dhe ditë të tjera që këmë kaluar me i baj Kabul, në shtonë dhe ditët në vjenë, usim Allahun që veshan rëhu që tjenë ditë të pranuara të agjerimit, por në mënështë dhe ditë të mbusha e shalën me punë të mira dhe vebra të mira të bëra për hirën dhe për hatër dhe Allah Gjeleshanu. Unë ju falenderoj edhe njëherë për tesën, për përgjigje pozitive që e për tesës për të qenë bashkëresh me ne në këtë iftarë, në këto dhe ditë të fundit të muajt të daluar të vitit, në muajt të Ramazanit, ku si që dim të gjithë se këto dhe ditë të fundit janë të daluar e pramete në sëlam si ditë që në mbrojnë nga zjarë e zëhënimit. Por ne, fatkecishë, sot jemi dëshmitar të disa ndodhime ku një pjesë e umetit tonë, një pjesë e njerëzimit të kësaj bote janë duke përjetuar zjarën e kësaj bote nga një popull të themi një zullumqar, njerësh që kështë përdojnë forcën dhe përthedin që e bëjnë forcët të ndryshme të kësaj bote. Për atë, lusim Allahun Gjeleshanu që nga këj iftar të dalim e disa doa, ku Allahun Gjeleshanu gjitha ta atyre popullëve, atyre grupëve që përjetojnë zullumin e zullumqarve, të lirojnë për këti zullumin kërse zullumqarët, inshallah me zvejt i shatrofë. Vesë që jesë, unë kësha kërkuar ndjesë edhe prej ozalarve tjerë dhe misafirve tjerë të cilët janë këtu dhe nuk kemi pasë mundësi që t'i japim fjallën, dhe ose njemi shumë të bindu se kam pasër shka të thonë dhe mesej se fjallimit e tjerë të kishin tjenë shumë të dobishën për nemi, po për hirë të kohës, mesej se jemi të gjithë të njohër për kohën e ngusht që e kemi mjatë mujtë të Ramazanës dhe kohë e shumit dhe kohë e të ragisë shumë ofër. Për atëm kësha fanderuar në veçan ti profesor Zion, Hoxhur Vacherifin, profesor Amitafilin, Vajalar tjetër, cilë të janë këtu, për në mëjë që dhe profesor dhe profesorës tjetër, cilë pa dyshim se kanë mundur që ta marim fjarë dhe të jabën këshilat të dëgjishme në këne. Për atë edhe njëherë, për mështë të zjatë shumë, edhe njëherë i fanderuar tjetëve, Allah i shkërdim dhe fyrën të koshim në aktivitetet tjetër të shëtasën për tjë vëzna. Salam alaikum, rahmatullahi wabarakatuh. Për të dërë të ndërrua, ta gjithë të fali namazën e këshëm, për të pasaj i më të rikë. Selam alë. Çdo puni për këtë njeriut, përveç agjerimit. Agjerimi është imje dhe unë për të shpërblej. Agjerimi është mbrojtje. Nëse dikush për ju shagjeron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të përtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rrihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj. Pasha atë në duart e të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës sa agjeruesit me siguri është më e këndshme te Allahu se sa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet në agjerimin e tij kur do të takojë krijuesin e tij.
kush po na vjen dhe shumë mira po na bjen kush imanin po na shton Ramazan o fatio kush imanin po na shton Ramazan o fatio E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka Shëm me boj iftar Lumaj që ta din ty vlerën Për gjennet e ko që lderën Dhe prat mira kursat mun Shumë fish zotin a i pagun Dhe prat mira kursat mun Shumë firë zotin a i pagun Mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar Çdo ditë me gëzim po kalon Ti me zbejtë në afron I madhe i vogel sot e u gzof
për shumjet për hajnë ko Se muslimani sot i këzim ko Bajnë bajram o mëllam me mëllam I madhe i vogel sot u këzot Për shumjet për hajnë ko Muslimani sot zim ka Bëjnë bajram o Allah me Allah I madhe i vogel sot u këzot Për shumë vjet për hajnë ko Se muslimani sot i këzim ka Bëjnë bajram o Allah me Allah Do puni për këtë njeriut, përveç agjerimit. Agjerimi është imi dhe unë për të shpërblej. Agjerimi është mbrojtje. Nëse dikush për ju shagjeron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të bërtas. E nëse dikush e shan, apo dëshiron të rihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj, Pasha atë në duart e të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës a agjeruesit me siguri është me këndshme të Allahu, sësa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet në agjerimin e ti, kur do të takoj krijuesin e ti. Lumet na kush po na vjen Dhe shumët mira po na bjen Kush imanin po na shton Ramazan o fatio Kush imanin po na shton Ramazan o fatio E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka Shëm me bëj iftar Lumaj që ta din ty vlerën Për gjennet e ko që lderën Dhe prat mira kursat mun Shumë fish zotin a i pagun Dhe prat mira kursat mun Shumë firë zotin a i pagu Mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë mallin ka marr Në akşam me baj iftar Çdo ditë me gëzim po kalon